kalimet e ditëve dhe kalimet e natëve dhe mbarimet e viteve janë nimet para ta të cilët i shfrytëzuan në mirësi. Para dhe i ban kaimi rahimahullah na tregon, na porosit se si duhet të jeton besimtari me jetën e ti. Na tregon ibn kaimi dhe thot, duhet që njeriu të llogaritë vetën e ti vazhdimisht, si që porosit të Omer ibn Khattabi radiallahu an dhe thonte, llogarit në vetën tuaj para se tu llogarit një para Allahut. Logarit në vetën tuaj para se të logarit në para Allahut. Dhe thonë të Hasan al-Basriu, në do të ketë logarin të letë vetëm ata që logaritën në vetën e tyre në jetën e tyre do të kenë vështirë logarin. Ata të cilët nuk e logaritën në vetën e tyre në jetën e përfundimtare të tyre. Dhe o të ndërshëm, me kalimin e vitit besimtari duhet të mirëpret vitin e ri me llogaritë të vetës e ti, si të llogaritë vetën e ti. Na tregon ibn Kaimi dhe thot, llogaria është dy lloj. E para, të llogaritet vepra para se të fillohet. Si të llogaritet, thot ibn Kaimi, të ndalet para se të vepron një vepër të pidë vetën e ti dhe ti thot, a ke për Allah apo jo? Nëse është për Allah unë azze o gjelle të vazhdon, nëse nuk është në pajtim të Allahut, apo nuk është për Allah unë mos të vazhdon.